më thuni... Do flasim pak për Tanin tani, sepse është një nga artistët që Brikenën e impresionon më së tepërmi dhe Brikena muzikën e tij e ka ndjekur dhe ka dëgjuar në mënyrë të vazhdueshme. Sidomos një këngë që mua më ka thënë gjithmonë se ka qef shumë, Bjeri Gajdes Gajde G. Pëlqen kjo Brikena? Po, shumë. Po pse pëlqen kur e kërcen, të jep ndjesinë e mirë, çfarë të bën ti kjo këngë? Me tregu drejtë kur kam qenë e vogël dhe i kam pas shumë qef dasma dhe kur shkoj në dasma ja nisi gjithmonë kjo kënga dhe kam qenë e para që ka marrë vinilin dhe ka dalë e ka kallë vallën me këtë këngë. A jeti nga ato gocat e fisit që po nuk që ti nuk bëhet dasma? Se ti kërcen, e si energjinë e mirë, e i lun njerëzit menç aty me atë mënyrën tënde të këndshme që të bën për vete në valle tjetër. Janë koshu një emision, në dy, koshu një si që gjenë gjitha gjërat fikë. Por vetëm gjërat që kam bëj me mua, ka herë nuk i gjenë. Ja, rri tani, se vete kërkove tani. Por ti kisha gjetur të gjitha fikës unë, ti dhe unë, ti dhe unë, tarara, zë kishim fare më linë. Tashi, në Baba Kuinteve ke Mateon. Më falni, si për gjërë ka njerëzit që shikojnë televizorën në studio? Baba Kuinteve është Mateo dhe mund të aftoni. Mateo ose Joeli, një nga këto dy mund të aftoni. Jemi në transmetim me Tanin, me artistin më të njohur dhe më të famshëm të Big Brother Pennsylvania 5. Që që Tani të lutem, a kishe mujt me laknu i kam për respekt emisionit të sot. Për shumë të rishë të irë këtu në studio Brikena dhe gjatë transmitimit të zbresër, si zbrita unë tani. Ideja është që ke ju Elen dhe Mateo, një nga këto do eftosh aty, sepse bëti qikë dhe interesante, pa kjo vetëm ju... Tim thuaj këtë do të kemi sot të ftu. Bravo! Unë desha Tanin. Unë doja Tanin. O Tani, unë nuk e vazhdoj. Tan kola, me po të presi. Unë jam në shpi. Ke ju Elen dhe Mateo, një nga këto dy, sepse këto nuk janë. Unë dua Tanin, kaq. Për sot, Tanin që ta kënoj një këngë. Tani, të lutem duhet vishën program mes ne të dyve, sepse tani Brikena ka kërkuar Genën, nuk ka ardhur. Të kërkon dhe ty, mos i visha dhe ti, vaj halët të lutem. Në moment, atëre, me qenë si ju më ftut në live, Si vendasëm. Një minut, lutem, o Brikena, ajo studio Brikena. Të lutem tani, do t'a bësh punën për qatë. Po, po, unë kujtëm të tërë hajda i nuk po vjen. Po mirë se do të marrë taksinë, do që shumë. Të lutem tani, Po, mos më a i nuk po shpërgjendron. vjen. Unë pojtëm të tërë hajda i nuk po vjen. Ti po na prish emisionin më vla. Ti po na prish emisionin. Mere taksi dhe hajde. Bravo. Mere taksi, sa të marrë Për 10 taksi. minutë janë të unë do marrë taksin. Pasë kush është tjetër, këtu që emision, ti ju një emision studio. Tjerët janë gjithë dëgjues dhe shikus. Shiko, sa të vitani në studio, ne bëjmë një bisedë për qef. Mund t'a bëjmë? Ja të mora autobusit tashi. Flasim pak për shumë për Ja për shkujt mëra autobusit tashi. Ja dhe shoferi autobusit këtu. Atëre me tregu drejtë nga ndonjë një gjarje Po e hypje unazës. e cila më ka bërë shumë përshtypje, sepse Të unë të nëzirë është ma beti. U kon një djalë që ka emrin, është një djalë që ka emrin Aldo, i cili shpreh një vlerësim shumë të bukur për një gotë që ka emrin Juela. Tash të gjithë ju kundërshtuan duke thënë, na ti shpreh dashurinë, por unë me tregu drejtën unë e parë sikur shpreh një vlerësim, sepse ka një raport shumë të mirë së bashku. Kështu që nuk më pëlqen se si të tjerët mundon gjithmonë me i prish gjanat dhe me i marrë siç ja u don çefi atyre. Jo, mirë e ke parë. Në fakt, edhe mua ashtu më duk, kur e dëgjova klipin që të them të drejtën më emocionoi, mbi gjitha prej spontanitetit që kishte, ishte tamam një vlerësim. Megjithatë, ti e di që Big Brother është një lojë, edhe në një lojë të tillë, ose njerëzit duan ta quajnë si një lojë, gjithçka shfrytëzohet në formën që të tjerëve u intereson. Po ama, ka qenë një djalë tjetër në program, nuk e di e ke parë. Jo, të flasim për... Jo, vetëm për paralelizëm rastesh. Po jo më se s'do ma futesh, ka trafik. Ai që vej ka rikën, asistenti. Ata mund vinë. Jo më se s'do ma futesh vetëm ti mua, dale ti. Tani, të lutem, da mund të ulesh sepse emisioni është duke u mbyllur, edhe jemi në fund të emisionit. Nuk kemi në fillim. Tani, ka që një djalë tjetër. Moj se s'do flas për atë që mendon ti më të flas për tjetër, po të themi diçka. Unë desha të bëja taksia. Na duhet i kanë pritese, duhet ta mbyllim emisionin. Ka që një djalë. O, spektator, a ka mundësi tani? Jo, jam tankura në studio. Jo, po dare se s'ka ardhur akoma ti. Jo, nuk e ardhur akoma. Po jore janë rrugës i prit. Prit se jam në autobus. Ka taksia gabim. Jo, ka autobus. Taksia ka çuar mirë autobusi. Ka çuar
erë të shoja taksi. Hajde se ka nga fundi, duhet ka nga fundi, se u mbyll emisioni. I kemi edhe 3 minuta ko për ta mbyllur. Jemi rikthyer të dashur miq mbas kësaj hapësire publicitare për të folur një për tjetër histori interesante në Big Brother me një djalë i cili ka shprehur një vlerësim edhe ai, sikurse ky, si e patë ky Aldo. Tani, hajde, një dorë në kiti për tankolën. Po bëre kështu se bësh kur emision. Po bëre kështu se po bën këtu. E ke mbyllur portën e televizionit. Ore, dini un koncept se vi apo jo? Jo se ke ngelur rrugës. Jam trafik i madh. Jo, është prishje semaforat të mëqenë, baba ka ngel me të kuqe. Ore, janë gjitha makinat bllokuar. Jo prish dera autobusit po hapet. Si tash kemi tani tak në ikon, pas të programit. Ke skaleti apo s'ke skalet? Të lutem shumë tani. Po thoshin, pra që kemi një djalë. Kemi shumë. O do flasësh për këtë djalin me mua, o ti nuk ke ku ikët. Kemi shumë djemë, por që tash po tankolën është djalë shumë një. Tankola është burr me rë të madhe. Me rë të fortë. Djalë i bër burr, normal. Që kam një flas për një djalë. Jo, prit. Regjia nuk është gati. O do flasim ne për një djalë këtu brenda. Ertani. Do të flas për një vajzë atëherë. Ja flas për një vajzë. A mund të flas për një vajzë të lutem? Jo, vajzën e ke këtu përballë. Jo, me një vajzë. Duhet të flas për një vajzë. Po tani të lutem tani, se ti nuk po mbledh me programin. Okej. Duhet të flas për një vajzë. E cila është vlerësuar. Jo, ka patë një vajzë në program. Jo, se Një vajzë sy madhe që është komentuar vazhdimisht për një karakter interesant. Po, ta mbyllim këtu, ta mbyllim. Ja një sekond. Ama Mateo